Shpërtimet e bumbullave të gazit janë shtuar gjatë ditëve të fundit duke u kthyer në shqetësim serioz për jetën e qytetarëve. Kirurgu i djegjeve plastike në QSU-të Nardi Kola është shprehur se djegjet mbi 40% të trupit kthehen në një rrezik serioz për njeriu. Dhe ne këto kohë të fundit po prevalojnë djegjet nga flaka e gazit, nga lëngjet e nxehta, djegjet elektrike edhe këto kanë rolin e tyre. Edhe djegjet e diellit, sepse kemi folur shpesh për to. Pra këto janë elementët bazë, por ato që sigurisht kanë krijuar shqetësimet më të mëdha në popullat janë këto djegjet që krijojnë edhe një ndjesi tepër negative, djegjet masive nga shpërthimet e gazit. Edhe realisht janë bërë një problem edhe për ne, si mjek. Mjeku këshillon se në rast të djegjesh, përlarja me ujë të pastër e ndihmon të ulë temperaturën e përftuar si pasojë e djegjes. Uji kthehet në armikun kryesor nëse është i ndotur. Mjeku kirurg sqaron se përveç djegjeve në lëkurë, ekziston mundësia e dëmtimit dhe të sistemit respirator pas deportimit të gazrave helmues dhe dioksidit të karbonit që lëshon tymi. Dhe sigurisht, kur një qytetar mund shikoj realisht djegje, se unë pikërisht për djegjen jam duke folur, puna e parë është shplarje me ujë të pastër. Po të jetë mundësia. Dhe më thëmë, sigurisht trajtimi në momentin që ose ka flaku do mund të kapet me batanie ose me diçka tjetër për ta shuar dhe pasaj trajtimi më ujë pra shplarja. Dhe më thëmë, futje diçka e të ftohtë në mënyrë që të mos progredoj në thellësi djegja. Sigurisht, jo vetëm kur thithet ari nxehtë, po kur futen dhe elementë të tjerë të brendshëm që mund të shkaktojnë djegje në rrugët e frymarrës dhe kjo është një nga ato fazat më katastrofë, domethënë më problematike që jeta e pacientit është në fije të perit. Nga ana tjetër, prandaj edhe ju e thatë bukur, atë janë organet e tjera që futen në lojë, sepse lëkura si një organ mbrojtës ruan rol shumë të madh si në termoregullimin, por ashtu edhe në mbrojtjen e organizmit nga infeksionet dhe nga çdo gjë tjetër që mund ta rrezikojë. Dhe duke mos e pasur këtë mbrojtje, organizmi dashi pa dashi futet në një stres, organet futen në një stres, sidomos veshkat, sidomos sistemi i qarkullimit gjakut, sidomos mushkërit. Djegjet si pasojë e lëndëve plasëse në biznese dhe banesa është kthyer në një shqetësim, duke marrë dhe vëmendjen mediatike gjatë këtyre ditëve të fundit, ku nëna me tre fëmijë ngeli e plagosur rënd në një hotel në Velipoj si pasojë e shpërtimit të një bombule gazi.